Sepse sa bani që ishte. Me kohë gabim. Këtu hynë maturitetin. Që atë? Edhe i thoshën shka mërë më shërë të tanë. Këtu hynë pun maturitetin. Kush është të mes? Kush është shoqja? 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 Kader? Jo, nu vini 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 Pani duhet mi kanë pani nuk përgjën njërës që bojnë si fmiaqa. Se unë përbejdis, matëm jem 22 vjeqë dhe matëm shumë mirë parës të të bëjë gjeste dhe pasha Allah nuk i bërë, kam bërë kërkujt kur gjeste prej nadin. Qysh se kam kem 15 vjeqë? Po ta tha me vërtet, sinqer, qysh se kam kem 15 vjeqë nuk i kam bërë kujt gjeste prej nadin? Se nuk është natyra jame. Unë nëse ti nuk një gjohë për mu mua, unë s'kam me vërë me bërë gjarë prej nadin, kam me bërë se një jemi dikent jetë dhe t'latë t'u interesin tane. A kuptan? Ose nëse një dhe qa për ty, pëse me të bëjë gjeraz, nëse s'ke përqim, vazhdo punën tane, ma. Ose kam e luftu për ty, ose kam e vazhdo punën tane. Sepse nuk mundesh me bëjë diken me zorë. Po ja, me bëjë gjeste, dimek se he. Se e mu, mu nuk më vjeni not, nuk më vjeni not, se kam gjeluzi, se po më përqen, mu më vjeni not, sepse nuk kam qenë ma bëjë kërkush gjanët prej notit, se nuk jam idiote. Po. E mësë më trajta si me kenë.